Akor pas vrasjes në tentativ të 40 vjeçarit Dritana Vllaj, njohur ndryshe si Tan Lepuri, policia e Tiranës nuk ka ende autor të identifikuar për ngjarjen. Burime të besueshme policore thonë se po jetojnë në shumë pista, ku më kryesor janë mbetet ajo e konflikteve personale të Vllajt, të cilat duket se e kanë çuar në breshërinë e plumbave, ku nga 14 të tillë të dalë nga arma Scorpions, vetëm 2 e kanë kapur në shpatull. Pas transportimit të menjëhershëm të 40 vjeçarit në spitalin ushtarak, ku ka marrë ndihmën e nevojshme mjekësore, Vllaj ka dalë në orët e para të mëngjesit të së premtes dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Në lidhje me vrasjen e mbetur në tentativë ndaj tij, policia e Tiranës mori njoftim se rreth orës 21:30 të mbrëmjes, në rrugën Mihal Grameno ishte tentuar të vrite me armë zjarri Dritana Vllaj, i cili ka qenë duke hipur në automjetin e tij me targa të huaja i blinduar. Ka qenë pikërisht ky fakt i cili ka shpëtuar mrekullisht jetën për të tretën herë atentateve ndaj 40 vjeçarit. Në kuadër të hetimeve paraprake për ngjarjen, mësohet nga burime të besueshme se kanë administruar dëshminë shoferit të Vllaj, i cili ka mundur të përshkruajë dhe autorët e ngjarjes, që kanë udhëtuar me motor, dhe në ecje sipër kanë zbrazur dhe karikatorët e automatikut Scorpions në drejtim të tyre. Makina e blinduar u ka shpëtuar jetën të dyve, dhe vetëm 2 prej plumave kanë kapur në pjesën e shpatullës shënjestre në atentatit, duke mos i dëmtuar organe jetësore. Faza tjetër e hetimit do të jetë marrja në pyetje e vetë të dëmtuarit, dëshmia e të cilit pritet të jetë rëndësishme për grupin hetimor. Dritana Vllaj u ka shpëtuar dhe 2 atentateve të tjera, duke shpëtuar mrekullisht vdekjes.